vërtet, të rinj po largohen. Zgjedhin të investojnë jashtë, donjëherë edhe humbasin ëndrrën nga padrejtësitë me të cilat përballen. Në të 19-ën unë lashi për rinj, se ish vendimi i jetës time më spontan. Edhe sot i kësaj dite, ku si kam rapishman. Sot ju njohim me Jona Zogun, 22 vjeçare nga qyteti i bukur i Shkodrës, që ka 4 vite që jeton në Shtetet e Bashkuara të Amerikës e që është bërë virale me videot e saj. Përse? Sepse në një mënyrë shumë origjinale tregon realitetin nga jeta e saj. Si për shembull, arsyeja pse hoqi dorë nga ëndra e muzikës. Isha 16 vjeç, dhe kisha vetbesim, e të gjithë po më jepnin inkura im, por tre ditë para audicionit më dha një lajmërim, vendet janë mbushur, so miru pafshin. Si që shihni, e Jona është shumë e talentuar, por edhe kreative. Në këtë formë ajo shpreh mendimet e saj në TikTok, madje duke folur për tema nga më qesharaket dhe ato më të rënda që duhen dënuar në shoqërinë tonë. Unë bi krejt, jo vetë vetën, e në trupa sa i lanë veç gjurë, shpreson ma mirë t'ishte vra me plumë. Fajtor, plot kriminella, se dignitetin vajzës ja vran, e taj zemra fmiut po i qan. Ju thëm dora, qën këdasëm, kjo vedria mu m'kaftu, os po jo mangut hiq me shku, e një pëzjeqe me jalshu. Sot ajo është në përfundim të vitit të fundit universitar dhe do të mbajë në duar diplomën e inxhinierës së kimisë. Por çfarë plane ka për të ardhmen e Jona? Red and black I dress eagle on my chest, good to be in Albanian, keep my head up high for the flag I die and I'm proud to be an Albanian. Ajo është krenare që është shqiptare, ne jemi drejt për drejt me të tani në Skype e Jona. Përshëndetje, mirë se erdhe në program, si je ti? Mirë si u gjeta dhe shumë faleminderit për ftesën, jam shumë mirë, momentalisht jam në shkollë. E pash nga qëndrimi ytë, serios tash jo, nuk ka mundësi kjo nuk është e Jona e videove TikTok, por më lejo të komplimentoj edhe për degën që ke zgjedhur që pashtu është shumë interesante, ndoshta do të ishte një histori më vete. Së pari, si ke pritur këtë boomin të në TikTok? A i kishe mendu që ja do flisnim sot për shkak të këngëve të tua që her pasere marrin disa tekste të veçanta për të thumbuar ose për të treguar realitete? Absolutisht që jo, në momentin që nisa të bëja video në TikTok, thjesht kur kisha kohë lirë, unë jam një person që në momentin që kam një kohë lirë, thjesht du t'jem produktive. Dhe gjithçka nisi ashtu, thjesht mora një cover të Elvana Gjatës, bëra tekstin tim, gjatë verës unë kisha një internship dhe çdo ditë do të shkoja në punë, ndërkohë që në rrjetet sociale shikoja gjithë shoqërinë time duke bërë çev. Edhe, okej, pse mos ta kthej këtë aktualitet timin tani, realitet timin tani në një video, ku ndoshta edhe shumë emigrantë shqiptarë mund ta gjejnë veten. Kështu që gjithçka nisi pa menduar që video do shkonin virale. Në fakt, u largove nga Shqipëria në vitin 2018, më korrigjon nëse jam sakt apo gabim, u largove sigurisht, u largove për një të ardhme më të mirë, lektu familjen, kujtime, gjithçka tjetër, dhe shkove... Jo një orë largë, po shkove oqeane largë, shkove në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ishte një ëndër tipike për ta prekur, apo thjesht një mundësi që t'u da dhe kaq? Si është raport yt me Amerikën? Edhe tani që po e jeton nga afër, do të duhet ta provojnë shumë të tjerë? Për ato persona që nuk kanë qef që t'jenë të kopizum, dhe persona që kanë qef që t'arrinë sa më shumë njerë, absolutisht do sugjerosha që ndoshta jo në Amerikë, po ndoshta edhe në Europë, ose aty ku kanë vetë mundësi ato, pse jo ta merrnin si mundësi. Gjithmonë kam qenë ai personi që pretendosha më shumë për jetën time, dhe mendosha që isha shumë e kufizuar në ato që bësha në Shqipëri. Mundësia erdhi, dhe ka qenë vendimi shumë spontan, një muaj para zhvendosjes në Amerikë. Po? Unë dhe mami vendosëm që, okej, ta marim si mundësi, ta shpërdzojmë, edhe pse jo, unë zhvendosa, do më thënë, në Amerikë. Vetëm një korrigjim vogël, unë jam nga Lezhë, nuk jam nga Shkodra. Kush guxoi të bëri ti nga Shkodra, tani ta heqim nga puna. Kush guxoi të bënte Jonën shkodrane, ta heqim nga puna. Por...
ti këtu ke provuar disa eksperiencat të cilat i ke ndarë edhe në videot e tua në lidhje me audicionet, me dëshiren, me ëndrën për të qenë këngëtare, sepse është lehtësisht e dallueshme, madje ti mund të dashurohesh me zërin tënd kur dëgjon ato këngët, ironit, batutat që bën ato video TikTok që zëri yt është shumë melodioz. Tani këngën, muzikën e le me zhgënjimet në Shqipëri se përfundove tek inxhinieria e kimisë. Më bëj pak lidhje me syret e dyjave se unë u çmenda kur e mora vesh. Zhgënjimi ishte aq i madh sa që the Ermal do ta mbaj muzikën për qef në Amerikë? Shiko, un gave up, jam dorzu në muzikë qysh më përpara se un vija në Amerikë. Muzikën unë dhe këndimin e bëja vetëm për qef. Okay. Do dosha që të ndjekësha një karrierë tjetër, një karrierë ku do më sillte shumë përfitime personale, edhe normale që të arrishë ta edhe shumë më shumë më përpara një. Dhe të visha në Amerikë dhe të vazhdosha muzikën është 10 fish më vështirë për me hy në industri, në dhoj karrierën. Më pëlqeu shumë sinqeriteti yt kur the që me anglishtën nuk kam qenë mirë, se ne mendojmë që ndoshta kjo anglishtja e këngëve, teksteve në Amerikë do ta kemi kaq të thjeshtë. Ashtu siç di që ke kaluar shumë vështirë edhe studimet, ke humbur peshë, pra ka qenë një fazë jo e lehtë edhe psikologjike bashkëtesa jote në Amerikë. A mund ta ndajmë këtë me publikun për t'i thënë të gjithëve që emigracioni nuk është qef, nuk janë fishe gzjare, por ka edhe stres, ka edhe humbje peshe? Absolutisht po. Në dy vitet e para të universitetit, më thënë drejtën, kam qenë shumë okay, po në momentin që jam zhvendosur në një universitet tjetër, ku tani po bëj zhvilloj edhe degën e inxhinierisë kimike më në thelb, domethënë, jam përballë me shumë vështirësi, klasat kanë qenë shumë vështira, normale që do duhesha edhe të punoja, edhe sot e kësaj dite punoj një punë në kampus, dhe një din kohë merrem edhe me angazhimet tjera, jam pjesë e disa klabeve apo organizatave tjera që kemi këtu në shkollë që mund të hapin mundësi në karrierën tënde në të ardhmen. Kështu që kanë qenë shumë gjëra që unë do bësha një din kohë, dhe është vështirë për gjithë kohë për gjithçka, po në fund ditës ja kam dalë, ndonjëherë humbisja edhe në i vagë, ndonjëherë humbisja edhe orë gjumi, vetëm për të sakrifiku për me qënë këtu ku jam sot. Edhe mund të them me plot gojën që ja ka vlejtë shumë. Edhe sa i lumtur jam që e dëgjoj këtë, aq më tepër kur thuhet gjithmonë që të rinj shqiptar zgjedhin të rinj vetëm në kafe, ka dhe nga ata patjetër që zgjedhin të rinj vetëm në kafe, sidomos kur ti studion dhe i ke parë në videot e TikTokut që bën një jetë vanitoze, po në fakt jeta është kjo, e sfidave dhe sakrificave dhe unë uroj që Zoti e në mos universit ta shpërblejë dhe ti të marrësh ato që meriton. Po kur njerëzit të thonë sa bukur që këndon, vazhdo këndo, më trego pak impaktin me ndjekësit, ku kanë pasur më shumë bum, se kënga për emigrantët, për dasmën ka qenë shumë me ndjekur, ti si e ke parë raportin me ndjekësit dhe çfarë ata pëlqejnë, se ti mund të pëlqesh diçka tjetër dhe në fakt publiku dhe algoritmi i TikTokut do diçka tjetër. Çfarë video të ka surprizuar për mirë, po them? Videoja e dasmave, shumë persona ishin dakord, edhe pse ne si shqiptar, domethënë, kemi shumë qejf dasmat. Edhe unë personalisht kam qejf dasmat, sepse shumë kohë që s'kam pas një dasmë në Shqipëri, po shpresoj tash së shpejti të jem pjesë në një dasmë shqiptare, ndoshta nga viti tjetër. A mundet të përpiqemi të sajojmë diçka aty? Nuk e di, ti the jam në shkollë, nuk dua që të heqen nga shkolla të bëhem unë sebeb, po a mundet të rimojmë diçka me tekstet e tua, me këngët e tua? Mundet të më ndihmosh me diçka? Absolutisht po. Diçka të re. Ç'të duash ti? Për mua edhe dasmë mund ta bëje prapë, po ç'të duash ti do dëgjoja me shumë qejf. Unë po bëj videon e parë që shkova virale. Okej. Që ishte ajo e emigracionit. E emigracionit, besoj që do të rinte shumë mirë, aq më tepër që shqiptarët po ikin çdo ditë nga Shqipëria fatkesisht, por ja, se si e shikon ti emigracionin me zërin tënd? Çdo mëngjes dëgjoja xhile o kuku për mua, se di që erdhi koha shkollën me vazhdu. Plazhe mbare gjithë shoqnia me të ndu festu, o këtë luks vetëm në story, unë e kam si ju. Për momentin, unë po ndje karirën tjetër, nuk kam qefë që ta kufizoj vetëm, që dyrt janë absolutisht hapura, thjesht besoj se muzikën do e zhvilloj si diçka, si një pasion, si diçka për kënaqësinë time,
po jo si një punë që do më cili profite në darmen. Interesante ka qënë, po ashtu guximi ytë për treguar disat vërteta edhe në lidhje me sfidat që njëriu duhet ketë një jetë. Ti ke besu të muzika, ke marrë pjesën për audicionit, te ki pari prite dhjetor dhe nuk ndove, te ki dyti shkove dhe të thanë nuk kam vënde, e kanë shtuar dozën e shgënjimi to apo të kanë bërë më të fortë? A je luftarake ti, a je njëri që dorëzohesh, apo thua Ermal ka një next step, ka një tjetër hap? Absolutisht, qisha e shgënjime, besoj se nuk do këndoja sot e kësaj dite, po që mendoj që ka mënyra për ta zhvillu ato që ti dëshiron në të ardhmen. Në këtë rast janë dietet sociale, dhe unë përmjet rrjeteve sociale kam zhvillu dhe muzikën, pjesën e muzikës, dhe si duke sjell ato rimat e mia, ironit, sarkazmen, apo realitetin e jetës time. Si është historia e babajt Amerikanë të një personajë që delë në videot e tua? Kush është ky babaj Amerikanë që ne zdim gjë? Okej, tashi unë këtu në Amerikë kam një host family, asa e bukur. Dhe nuk kam qef. Një familje mikpritëse, ta shpjegojmë për ata që na ndjekin, një familje mikpritëse që besoj të kanë pritur me shumë dashuri. Më kanë pritur me shumë dashuri, më konsiderojnë si vajzën e tyre, më kanë supportu në çdo hap të jetës time. Kanë luajtur rolin e prindrit ku ndoshta familja ime nuk ka qenë këtu prezente. Dhe jam shumë më shumë e fatë që i kam. Ja, ai nuk është babai im psikologjik, po e ka mbushur atë boshllëkun në qendër i babait. Si është si ndjesi se her pas here amerikanët janë duar trokitur nga gjithë bota për shkak të kësaj kulture, që ata pranojnë student nga çdo cep i botës për t'i mbajtur në shtëpi dhe për t'i trajtuar me shumë dashuri. Ka qenë për ty e vështirë, ta ka ngrohtë shpirtin me një herë dashamirësia e tyre, si është një familje e re që gjen andej dhe që bëhet befas një familje shpirti? Gjithmonë është një lloj background, një lloj histori që shihet pas gjithë kësaj. Ky çifti që unë jetoj me to, nuk kanë pas mundësi që të kenë fëmijë. Ato kanë adoptu një vajzë që është edhe shoqja ime. Dhe nga dëshira për të pas shumë kalamaj, na kanë priprit jo vetëm mu, si studente internacionale nga Shqipëria, po dhe studente tjera qoftë nga Japonia, nga Etiopia, Indonezia dhe shumë shtete tjera rreth botës. Fantastike shumë. Po. Dhe dërgoj shumë të fala, dërgoj shumë të fala, thuaj që folëm për ta në një program shqiptar, që të ndihen dhe ata të përqafuar nga dashamirësia shqiptare. Unë të uroj më të mirat, uroj të shkëlqesh në atë çfarë do të jetë profesioni yt i të ardhmes dhe shumë suksese. Përqafime nga Tirana. Faleminderit që ishe në program. Shumë faleminderit.